Κούτο τα καλούν ισότ όρον κούρτο τίετε δε εκλείψη. Κουρτή δε εκλείψη και τον επούνα το δωρή. Είναι η παίσου μεσούζε αντίς κάτι. Νουκ δω τα σώφων διέλην φάρα. Κούτο τσικώνει μάλι. Μάλι. Atërë zotri, ku i keni kolegë të uaj që është si në përdi? Ato e më tre nga eklipsi dhe s'kanë frikë me dalë. Po juve? Po ne e dolem. Pa tjetër që s'kemi frikë. Në orarin kur do të ndodhë kjo eklips i shumë përfolur, ju ku do të gjëndenit, ku do të andishni atë? Ne ku të gjemë mundësiv që të shmongëmi nga eklipsi, parës e s'kemi mjetë e mërojtëse. Jo, unë për kundë si kam shumë dëshime e pa, kam për shbëdhe gjamin për atë punë. Vetëm për pamë rregulli që është që më ndodhi një 36 vjetë, se thonë ato. Disa thonë që kene frikë, pa unë s'kam frikë, më dajë vetëm për qje, vetëm e pate. Sa e keni blerë? 400 lekë vjetëra, shtu treja, thash 400 lekë vjetëra. 400 lekë, 4.000 lekë, thëtë, një gjamë. Vetëm për dëshirë. Mendoni se me këtë jeni imbrojtur tërësisht? Shi, 100% jo, po 7% thëpë se po. Mund t'jemi më rejtëm. Ku do dilni në cilën pikë që ta vështroni më mirë eklipsin? Ku t'jetë, tu më përsa triku jam, se tu kam edhe një gjyqanë që kam aty dhe do t'ata shofë gjesat, bo ata mrekullia që thonjë. Unë nuk kam frika si jo që do nëllë, së dhe nëllë si jo të kënë edhe, të gjithë popli më s'ket frikë fare se as si jo s'ka. Osh një, kjo është do në 63, a 62 nuk më kujtohet mirë, 61 është do në kjo dhe nuk nëllë si jo, një moment 2-3 minuta, kaloja i momentit, s'kisha si gjohet, edhe t'ashtu, sot më këtë kohë, nuk ka asë si gjohet keqe. Zonjë, dherin qëfar ore do të rini këtu në treg? Dherë ka ore 12. Të hikim pasaj, se nuk e dim se ku do të nëllë dhe... A keni marë masa mbrojtëse? Kemi marë masa mbrojtëse. Pa këtë jem marë si vizek. Këtë jem Po. Sa kanë kushtuar? 3.000 lek. Syze djeli? Syze djeli. Edhe kafejlën e kemi. Shukji kemi marë masën. Po të hiki pra se na verbojnë sëtë. Po, po në shpi, qëfar do të bëni? Në hi brënda, që në televizor. Do të rinë edhe shumë këtu? Do të rinë dhe në darkë. E dini se qëfar do ndodhë sot? Ha? Dhe të ndodhë, qëtë ndodhë? Puna, duhet punë. Po, ne jemi me shërbim edhe jemi në patrullim. Kemi këtë sektorin këtu dhe do patrullim gjatë gjithë kohës. Nuk është në gjanë, jashtë zakonshme, është diçka që ndodh. A jeni të mbrojtur gjatë kohës që do të patrulloni? Po, po të mbrojtur nuk ka në gjë për të friksuar dhe për të mbrojtur, po është diçka që ndodh, si që thonë gjithë shkënstarë dhe po, si do kaluje për 2 minuta. Në këto 2 minuta, me ndoni se këto syze të e do të bëjnë punë? Po jo, syze të unë, këta nuk janë A është të garantuar, apo do mundohem, nuk do shikoj rrezet e tjilët gjatë kësaj që të ndodhë.